Računagot sa ta ni un do iki na konat. Dobim ca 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 disa shpenzime. Edhe nuk e di fare se ça do gatoj për drek. Kam sa gjëra ti në shtëpi, kam shofim domethënë. Kështu që meqense kisha akoma bër këto video me shpenzimet e mia në konat, e plasëm vapi, e bërgjë për që na imba të papar. Tani sa u lava unë edhe vesha këta pa që nga shumë vap. Edhe po thoja, me qënë se kisha shumë ko, pa bër nga këto video të mija të konat, e se s'kam pas ko, po në dimër do bëja akoma dhe me shumë video gatimi, edhe do shkojnë konat, edhe do bëj gatimet të ndryshme. Sot me qënë se kisha ko, thash hajse po shkoj në konat, unë gjesme kam bajt për një 2-3 gjerat vogla, eh? Po të shofim së do marim. Të shofim së do marim. Jeni me mua pra. Gjera 19, 3 kokra domate. Zot i ma. Shkoni pak të shmimet këtu. Këtë shtrejnë që jam. Ishe nga me sheg, jo me sheg nuk e dua. Marim të me lështru edhe akti melin, është i mirë kjo. Kam arruar ca salqiche që Hana ado i ka shumë qefa, jo? Kena të vudit me djatë, ku janë. S'po shofëm. S'pas ka me djatë, branda. Au? Oh. I pas kanë baruar, sa i natë. Nuk pas ka me vudit me djatë. Ne shkojmë këtu te kindrat. Marrim kindrat. Kalamajt e mi pin cappuccino. E që pin ditë për ditë cappuccino edhe hargjojnë shpejt që më shimë të atmit. Marrim nga të thonë të kotolete, t'i bëjmë tani për drek. Tani të futemi tek ambëlsirat. Ambëlsirat. Do marrë një këta nëse kam qef e kam fiksim për vete. Po s'ka dhe me qërshi. Po do marrë këta. Provojmë dhe një me qërshi, ndo është ashe mirë. Ti marrë këto unë aty. Edhe këta jo jonë. Këto janë shumë të mira, të marrë për vete për më punë. Mija dhe kalamajtë, janë shumë mira. Atë dhe, marim të biskota tani për më gjithë. Besë se këtë janë mira, shumë mira për të mbukur me kapucino. Marë dhe këto. Shumë du të vatë fërët, fiksimin e jetës. Kej fiksim të ovo. Një rëzuam. Marim dhe këto. Se jenë mire për kalamaj, po, vese se po. Këtu janë fiksimi soles, të marrë një njërët një tjetërit. Do në të mash me lorë zë njusha. Të bëja marrë zë ndryshe dhe fillet dhe vërtasi. Të marrë të që ka që kështë me lorë. Dhe që budalli që për kalamaj të marrë më duket. Vetëm budalliqe për kalamaj. Për zotin. Këtu është me ofertë nëse ke kartën kona, më duket. Po, atëre unë e kam kartën dhe marron këta. Njërë në thënën nga 2,99€. Atëre, për cupcake-ët duhet kjo lievito fryrësi. Kam premtuar që do t'a bëj atë, dhe them se tani me këtë shpesën që kam bërë sot, do t'a bëj ato cupcake-ët.
Duhet miel, majmë ne miel, bëjmë një byrek si që thash. Dhe mieli është rrit mova. Nga tregullu me ofert. Marim këtë, kjo është shumë e mirë. E vete, po kjo pesto s'na vete në njërë me ofert e marrë dhe mirë. Në këta kemi qef. Të marrë dhe këta unë me ullinë, se është e mirë kjo. Barila. Marrë dhe për blerë veç bukë sot, unë edhe qumësht. Edhe veç me bukë dhe me qumësht dhe shkojë shpijë, si që shikoni dhe ju. Marrëm qik vezë për bërë cupcake-ut. Hajde këtu më i pulle i dashur, hajde këtu më i zënjush. Shëpim do të në skadencës. Ku është mova? A, këtu, ndatë në 4:10, okej. Okay. Marrëm pullën me vete të shi. Ne mua më duhet se s'bën një për t'lar plakat Ajax. A që drejt shëjtan që... Ka në një me ofertë? Kjo këtu. Marrë të zmako në me qënë se që nga me ofertë kë. Nuk e di që aromë do ketë, po besoj se mirë është. Ta marrë dhe këta. Së pas kanë gëllë më bukë të më va. Dhe marrë një bagetë dhe një si kjo, se s'ka ngellë më bukë atë. Marrë një letër banjë të ne. Pate pina, dikësi. Ua, sa për dalë që ka marrë, sot nuk e di. Për se pas kemi dakullorët në ofertë, po. Dhe një të shkojmë tek... Jo, bira nuk marrën se i kanë. Letrat e banjës. Dhe marrë këtë kalamaj vese, dhe si do të pin. Dhe letrë dhe kaq, bol prishëm. Bol prishëm, o. Si përfundim, harxuam këtu 76 euro. Bukra. Edhe si që thash, kam vajt veç për një bukë dhe një bidon me qumësht. Për cappuccino. Diku aty të 5-6 euro do harxhoja. Ua, zoti, ma si ikën leku, në ne kemi në te. Punoj robi gjithë ditën, edhe mos mendoni se këto janë për shumë kohë. To, maksimumi do zjash është një javë me këto budalikit, do vishë prapë dhe blesht një dhe budalikit. Të njëjtat e kam fjallë, nëse gjërat e tjera, qajnë të gjërat e tjera për të ngranë mishë, budalikit kështu, do vishë prapë nesër. Po na di shumë shtrejnë të kamë, va. A, i marëm dhe shpenzimet, i tash jena të shku në shpaj. Në shpaj, ta nesa më shkujtë e quni, mama ku vajte, po të bukra lojës është, që tha ty që sa ta zhja, unë vajta me ble dhe ca fletore për qunin. Edhe bleva unë 4 fletore, 2 lapsa, e 2 goma. E më tha më i boti 4,25 €. E, sa shumë më duke në mua, po aty vënave momente. Ta shumë, haj se kaj dhe jetë shmimi dhe jetë në shtrejnë lapsat. E, dhe vajtë të jetë makina onë, fillo dhe bëja logaritë, së mbi dhe logaria, në mëra fletore, të në 4 fletore, njëra 2,50 €, tjetëra bëndë 2 €, dy tjërët nga 1 €. Jo, thash nuk më dilë logaria, 2,50 € e 2 € thash bëjnë 4,50 €, nga 2 € 6,50 €, një lapsë, logarisa lapsës, ta leka për lapsës, e gomën e pashë, bëndë një gomë 1,20 €. Thash do t'i shkoj, thash, se tani së është për 2 €, po pse të ma hedhi e gaboj, se nuk është se ma hodhi mua, po gaboj, për mendimin tim. E që thash, ju, ktheva prapë mrapë, shumë ati, thash, gjoj, thash, në salek për këta lapsa ti, thash. Se këto tjere, thash, i mora vesh nga salek bëjni, thash, në ati. Lapsa ta e nga në dhe qintezin, thash, po nuk më dhe logarie, thash, nëse shumë lek, thash, rëbakan të gjera të. I mori a i, po bënd e logari a i, tha, o dhe, si ka mund si që e fanë bërë, fa i kam shtuar diçka tjetër. Tha shumë, nuk e di, zotri, tha shumë, veç këto këtu kam i, tha shumë, nuk është se ka marrë gjë tjetër. Si për fundim, më kishtë e mbajtur ma i 3 € e 15 centezim i më shumë. Tha, më falë, tha, kam gabuar, tha shumë, unë më dukën shumë, tha shumë, sa do që i bëja logarit e lapsave, tha shumë, e logarit e lapsat me 2 €, apo me 2,50 €, prapë së më dilë e logaria, thash 4,20 €, janë shumë, i thash 4,20 €. E këshu, po në... Ta shjerë të në shpajun, edhe... Zbrajtëm që ka të shpajun zemat.
Da, așa. Për shëndetje Quna Goca, mirë se vini në kanalin tim të YouTube që kemi lënë një çikës pas dore. Por, avash avash, do t'ja marim dorën. Sot, me qenë se unë, do bëj një darkë shumë të shishme, ta kosi, do doja ta ndaja me ju. Të thoni, unë s'kam gëna asë një gjegja ditës, po hantë të shumë pra krizin, të ty merdi para e për gjë. Shtë të dhe, për gjerët e unë. Po thajë që në gëta, më shpishur link lajti, nga vend telefonin në një pozicion që nuk e ti të mbaj apës të mbaj, që nga pak e atë këtë më në kezi. Edhe, të fillojmë nga puna. Atëherë që nga goca, unë që në fakt me thënë të drejtën, herë të tjera e kam bërë ndryshe. Sepse, mishin e vendosja direkte në tepsi dhe e kurse në kur me pak gratë që të piqesh vetë, por sot më vajti bonë dhe nuk kam kohë, kështu që do ta marr mishin e qengjit, do ta fusë të gjereja, ta zi një besoj gjysore, besoj, nuk e di, qo, sa do zi, e kemi marrë nga Shqipëria të qengjit, është shumë e mirë. Edhe do ta lë të zi, kjede pak kryp, besoj se po, do të pak kryp. Qa të tepsin tani da fusë të unë për pastaj. Doja të ju thoja që do t'i jetë pak kuj, nuk do t'i jetë shumë muj, do t'i jetë pak kuj sa t'mbulloj pak asë mos t'mbulloj fare mishin. Se nëse do t'a vëmë në tengjere presionin, nuk do t'a vëmë në tengjere normali, do me thënë si që vëmë tengjeret e tjera. T'i jetë pak kryp, një një lukë kryp. Sepse lengun e qenjë do nga duhet për më rronë. Okej. Shpate kjo majruar, po shpate majruar. E, po kështë do asë të njëreja, asë do, mama. Të dëmë për të zjerë, mishin. Këtë dritën e kam qikëse shumë të ndritëshme. Të ullim pak ndritëshmërin e kësaj dritës. Sot që tha ty që sot asë gjë, u leva, unë gjeva unë, se gjas me do dili, dhe si për fundim nuk do, në mbajtë mëra këlla majtë e dha shpil. E bra në i video për TikTok. Shikoni gjitha tje, wow, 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 sa e bukur, wow, sa shhh. Të vish me roba pune, po kjo zhrejle ashtu si vinë. Të vish arrugulluar, shikon se shrugulluar, zdi robi si të vishesh. Të vishet. Unë mishin e fika. Tam se ka zirë, po, se ka zirë normal, se ka zirë, se kështë të para se ka zirë. Që me bërë i shurin lajti mua, më fiku derë. Nuk kam që t'i bëjmë. Gjise si po e heqë nga këtu unë të një mishin. Edhe do t'a heqë këtu të tepsia. Dhe t'a bete kjo tepsia. Të kjo qelqit. Por t'i t'aluj me pak gjarpë në fund. Me pak gjarpë. Dhe pasaj do heqë mishin. Unë këtë recetën e kam parë në YouTube, se nuk është se... Se i natë më vinë që nuk... Më vinë shumë i natë, në që se kam atë dritën. Po të ablej, do të ablej këtë ditë, do të prasis të Amazonë, do të ablej. Po thoja që këtë recetën e kam parë në YouTube, nuk është se... Ka në njëri nga familia ime, që dita për gatisi. Se ne... Kjo është tradicionale anë nga Elbasani, unë jam nga Fieri, që që unë nga Lushen të nga Fieri thaj... Si thaj... O që historie është kemi dhe një shqiptarët kemi galla fare. A, së dhe e marim gjithë mishin tani do me thane fushin. Por më duket se do dhe pakës kryp. Më qëllaj kosko, qa fati. Po mish ma i mish, mish, mish. Dhe pak kryp do, po një se si. Porë, do t'a edhi më vonë të kërë. Të dhe fare në një tepsi më të madhe. Ha
hajt, mos ka problem, ta provojmë tutek jo njëherë. Okej, e lëmë këtë në një krah. Tani marrim një digan, një tenxhere të vogël çka keni aty dhe dozim 2 ose 3 lugë gjelle me oris. Tani unë nuk e di, me thënë të drejtën, se sa do bëj, por shumë pak do ta zi orizin, nuk është nevoja ta zi orizin në maksimum. E pra, ktheva kamerën çik mrapsh. Këtë e hanga unë. Nuk është se jemi në një ngrënës të mdhenjë të mishit, por kjo që nga bërë shumë mishishëm. Tu do hedhim orizin, tani që ta zjejmë. Okej, si që o thashtë edhe më lartë, do hedh një, dy, të edhe një tjetër, tre lugë me oriz. Ndërkohë që zjen pakës orizi, këtu do hedhim dy lugë me gjalp në një tenxhere tjetër. Do të hedhim 2 lugë gjalpë, 2 lugë gjelle. Hedhim 2 lugë gjalpë gjelle dhe i lëm që të shkrin e tenxhereja. Ta i duhet të regoj se si që thash, më shprishu ajo. Qa me bo, shikoni suratin ti më shumë tani. E se September e bukur. Me pak zjarë. Pasi të jetë shkrirë gjalpi, ata një do të regoj. Pasi të jetë shkrirë gjalpi, do shtojmë 2 lugë ose 2 lugë e gjysë varet. Shikojmë nga jo, sasia e gjalpit, se nuk është se lugën e kemi fix. Me mjell, jetë shkrirë të trezën gjalpin a vashë a vashë. Kua kamat e lugën e drurë e do njëherë. Të ndërkohë është duke zirë oriza qua. Ja dhe gjatë për po në shkrim. Jemi në regull. Ndërkohë që ato të dyja po shkrim e po zirë me njëra tjetërën. Duke se kam në së bëndezërën. Ajtë në. Ne do marim kosin. Duhet një kos dihetën. Sa ka kjo? A do qëkë më shumë, një kos e gjysë. Do 750 gram kos. Një kos e gjysë. Po, një kos e gjysë. Edhe dy vez. Nuk ne ka bërë pulla për fatë kej, se s'kemi pulla. I marëm këto kosin edhe vezet, e shumë mos nga u fëven. Ja pra. Kosin edhe dy vezache. Ndërko, gjalpi shkriva. Do i shtojmë 2 lugë mjell dhe do t'i trazojmë her pasera. Mirakomando, do shetarizmë. Ta keni parasysh, kanina duhet lugë drurit me se zbëm. Kur kam atë tjetë, mund pëhajve kjo mirash. Do t'i trazojmë shpesh. 1 lugë mjell, po 2 lugë mjell. I mbush një plot ju, me maj. Dhe i trazoj mire bukur. Do t'i trazoj mire bukur. Dhe i sa, unë për vetën time nuk e kam qef të bardhë dhe kam qef të skuqet pak. E dini që do një dhe pak fare, këtë do dhe pak mjell. Do t'i hef 3 lugë mjellën. 3 lugë i hodha. Hajtë më me shëndetë, dhe të bëhe qikë më shumë. Ja. Do t'a lem të skuqet mire. Unë e dua pak të marri pak njërë, unë mendoj se kjo orizi dohet bërë, po sa është bërë, e fikim orizi ndërko. Okej, në këtë moment që kjo është këshu, do shtojmë pak nga pak lëngun e mishi dhe i trazojmë mirë pasere që mos të bëhet si këshu do me thëmë, si kokra, si i thëmë. Ja, e trazojmë. Trazojmë dhe shtojmë. Ja. Dhe ka me pak grada të temperaturën, a? Të një përhet gjithën këta. Shë lëngu mishit kjo që zira mishin, unë i hodha dhe pak ujë, sa du është dhe pak më shumë. Ja, e lëmë tani deri sa të bëhet kryohet një si tip kremi.
Ja, pra, si që përshikoni, po trashet pak nga pak lëngu, po bëhet me i trash. Duhet me provu qik për kripën, se nuk ishte shumë krip. Do dhe pak kripe, si që thash. Ndërkoj që lëm atë të zi akoma, më thëmë pak nga pak e trazojmë, marim orizin dhe e shtojmë këtu tek mishi. Gjithandej orizin. Si që është orizin e shtojmë këtë e mishi. Duke se kam bërë shumë oriz, po ajsa problem se edhe këshu kam bërë më shumë. Lëng. Hajë të dy njaja, thejmë gjitha ta. Êshtë të rupullësi. Edhe pse kishtë orizi pak lëng, unë e shtova këtu dhe lëng, së ka në gjithë kishtë do zjeja jo. Ja të të gojë tani. Atërë ja orizin e hodha këtu tek mishi, dhe kjo tani është duke zjerë. Shikoni ta që po kryon fullës ka këshu, o, sa e mirë është bërë. Tani në këtë loj pike, në këtë loj pike, në këtë pik, do t'i shtojmë gjagjikosin. Tash duhet shtuar pak më shumë se jo një liter, jo një kile e kos, por 700-750 gram. Tani varet dhe se sa do bëjmë, në faktu që nga qik më shumë, duhet një... Pas ka më shumë këtu. Edhe pak edhe bo, aq bo. Një gjysë për amë. Po që lëpës djetë, po aq, fix. Pasiguroj që tava e kohë, sigur në kam bërë dhe më për para. Ju thash e kam parë në internet këta. Shikoj është gjë e mirë kur gëtuon edhe i jetë këtu. E mba një mend kam bërë një... Në behar, një gjellë me... Speca të mbushura, më mësoj mami atë me speca të mbushura. Edhe unë dhe ta bëja kisha harruar, dhe ta bëri bëja për sëri para sa ditësh, u futat e videot e mija të këtu në YouTube edhe pashë si kisha bërë dhe e bëra për sëri. Edhe tavën e kohë si tani, se harroj, e harroj, jam fut prapë tani e kam parë si e kam bërë. Te ka e groja që e kam parë, tani do futem dhe videot e mija dhe shikoj. Okej, do t'hje dhe pa krip, sepse u thashë, do dhe pa. Besa edhe gjithë lukë, një lukë. Nuk e keni iden se sa e shishme që është bërë. Nuk e keni iden. Tani në këtë pik, unë do shtoj edhe dy kokra vez. Ja vezet. Të lutë e mos birë brënda. Një. I thash kësaj kolovecgës. Edhe, të du të mos bërë brënda dhe ti. Aaaa, dy, oj, si e plasak me t'kable. A, me hidhë dhe një fundo të. Dhe i trazdojmë. Për sëri, e kam në pak zjara, e ula dhe pak më shumë gradën e temperaturën e zjarit, ku e qoj telefonin këtu maj, dërmanë. Prova dhe për krip para se t'hidhja vezët. Atere, ja pra, kjo është masa që përgatitëm. Do t'a marrem dhe do t'a hedhi me kujdes këtu tek. Mishi. Ja. Komplet të gjithë të që përgatitëm do t'a hedhi me kujdes këtu tek mishi. Ska problem dhe pëse mbulohet mishi se s'presh punë. Tani do t'a marim dhe do t'a fusim në fur. Besoj se do t'a vë në 180 grad, 200 grad maksimumi. Qofim se sa duhet t'a pjek, por në 180 grad do t'a vë në këta. Shikoni tani të rrugulloj dhe që rëmujën që bëm këtej. E fusim në fur. Miru pafshim! Tharës, sa të piqet kjo, unë do t'i futem dhe bërvishëm këtyre rëmujeme që bërë këtej, se gjithmonë, sa e që bërë një gjilë të mirë dhe të shishme, dhe bëhet të kryet një rëmuje pa parë, se di pëse ndodhë të histori. Sepse gjerët e mirë e në pështira.
Me këtë moto e ci unë. Që e kam përpati me këti kose që m'gjeli. Ja pra, ta njëse e nëzora, unë si që po e shikoni joj që po vazhdojnë akoma dhe të zi pak ajo aty. Edhe është për jashtë a logaritë e një pak jo si që zhjën akoma. E prova pak tani unë se s'mërri mua në qiknipsi, ja e prova mu këtu. Ka dal fantastike, fantastike, nuk di që të të thomi do me thënë. Ka dal shumë e mirë. Me ajtë se e hodha unë. Jo da katër lugorizëm, se e pashë që kishtë agodra mishë. E di që, u thashë video ti do jetë video cupcake-ëve, lash namun me ato cupcake-ë, se kushtë disë që duon ato, së duon në një kushtë disë e qëfarë. Edhe si kam bërë, por do t'i bëjë këto ditë. Kur t'i bëjë, di shikojë, nuk thame do t'i bëjë këto ditë, se gjithmonë thame dhe asë njerës t'i bëjë. Kjo ishte video ime dhe për sot, shpresoj të kjetë pëlqyer, kemi avë dhe drita tunet, pak të në duke qikë dritë së rabi. Edhe rishifemi në video në radhës, në kanalin tip të YouTube-it. Kalofshit bukur!